kemi për të folur më së dashur për ato problematikat e vogla të qytetit, por që duket se marrin për masa, sidomos kur ka shumë njerëz që i praktikojnë. Tirana duket se është një qytet gjithnjë me i pasigurt, por problemet fillojnë të zgjidhen menjëherë kur media bën publike në një rast flagrant siç është ai i makinës. Dje për shkakun ka pasur një seri gjobash dhe personash të ndaluar, por do flasim për një problem tjetër, për depozitat e ujit, të cilat prej shumë vite qëndrojnë tarracat e pallateve të kryeqytetit dhe rrezikojnë domosdoshmërisht njerëzit. Sigurisht, depozitat e ujit mbi çatit e shtëpive dhe të pallateve janë dëshmia kryesore e dështimit dhe vjedhjes miliona eurose në sistemin e furnizimit me ujë, por gjithashtu duket se me amortizimin e tyre pas vitesh të tëra po kthehen në një rrezik të jashtëzakonshëm, siç ka ndodhur në fakt dhe fatkeqësisht edhe ditën e djeshme. Është vërtet, fatmirësisht nuk pati viktima apo persona të lënduar, por dëme materiali pati. Një depozit në rrugën e Durrësit ka rënë dhe ka dëmtuar 3 makina. 3 makina pa mundësi për t'i dëmtuar shpërblyer dhe sigurisht një qytetar që tani më ka goxha dëme në makinën e tij dhe një i moshuar, një pensionist i cili le të themi ka një breti ndërgjegje. Megjithatë, në vijim të tërmetit të 26 nëntor në vitin 2019, Bashkia e Tiranës vendosi me një vendim që të hiqte depozitat ose më tepër t'i zhvendoste ato në katin e parë aty dhe ku janë edhe ambientet publike. Nuk e dim se çfarë ka ndodhur nga ai vendim, por situata, të paktën nga ajo që shohim, duket që nuk ka ndryshuar. Megjithatë, le të shohim pak në aspektin e planifikimit të urban mbi gjitha këtë panoramë të trishtë që vazhdon ende të ofroj Tirana jo në metropolitane, por me depozita uji dhe sigurisht edhe me ca gjëra tjera në çatit e pallateve dhe të shtëpive, do të kemi një planifikues që rikthehet në fakt, është zoti Burja, Kledis Burja, i cili vjen sërish në kafe shitë. Mirëmëngjes. Përshëndetje, kënaqësi që ju kemi. Në fakt, në harkun kohor të njave, folëm për rrugën me një sens drejt aeroportit. Tani do të flasim për një tjetër problem që është po aq i rëndësishëm dhe potencialisht i rrezikshëm për çështjen e depozitave në ndërtesat e pallateve. Atëherë, çfarë u bë me këtë vendimin e Bashkisë së Tiranës për t'i zhvendosur depozitat? Dini gjë? Për sa më dini, për vendimin që është marrë, ai duhet të jetë në fuqi ende, megjithatë nuk është se kam të dhëna për asë suksesin, asë rezultatin e ti. Kam pa nga terreni drejt për drejt që ka ndryshime, dhe më thonë që prej disa palateve të vjetra, të cilat janë problematike për shkak se trejat e marrin masa që prej fillimit, janë ndryshu pozicionet e depozitave nga si përfaqet e tarracave ose kapunën e për fasadat mureve, kanë tentu me bazë britje, me gjithate masën e të cilën është bakje gjo, ka nevoj për më verifiku me shifra, dhe të shifrat e cilët vinë prej institucioneve që marrën, me këtë rast, prej institucioneve qeverisës vendore. Me gjithata, nuk e di nëse duhet të trajtojmë ende në aspektin estetik apo atë funksional se i takon në pozicionimit të depozitave, ato janë vënë nga qytetarët në një mënyrë të improvizuar, veçanërisht nëse po flasim për pallatet të vjetra, pa ndonjë ofertë garancie, madje në shumë raste ato kanë qenë problematike edhe për banorët e katit fundit për shkak të rrjedhjeve të ndryshme. Çfarë lloj, le të themi, simboli shqiptar i arkitekturës dhe i urbanizimit është në këndvështrimin tuaj kjo depozitë? Dita e famshme, e neveritshme, blu e plastikës njërë. Ajo ka dhe një aspekt simbolik në fakt këtë sens që thua, sepse çdo gjë mund bëhet pjesë simbolikës në momentin që është pjesë e jetesës. Po, kjo është edhe pjesë më e rëndësishme, ndaj depozitat janë bërë pjesë e jetesës për pjesën më të madhe të qytetit të Tiranës. Ajo nuk është ndonjë simptom ndoshta ose në preferencë personale që vjen nga banorët drejt për drejt, po është më shumë simptom e sistemit menaxhimit të ujit, flas simptom për shkak se nuk është sistemi preferueshëm për menaxhimin e ujit, veçanërisht në zona ku janë pasur me burim ujore, sikur është Shqipëria, sepse ato janë të përdorshme sigurisht në mjetet e furnizimit me ujë të pishëm, po janë për vende që janë shumë varfra dhe kanë probleme shumë më me furnizimin me ujë të pishëm. Që Shqipëria në përgjithësi nuk ka shtet, sasia e prodhimit të ujit sipërfaqësor është shumë e madhe në Shqipëri për numrin e popullatës që kemi. Po duhet të them që është ba me krahasu me shtetet e bashkimit evropian, është mbi mesatare në shtetet e bashkimit evropian.
Po për shkak edhe popullatës vogël duhet kuptuar këtë sens që kemi në Shqipëri, plus ujërat natoksor, rajoni jonë i Ballkanit flas është shumë i pasur gjithashtu që na jep një avantazh shumë madh. Tirana ndoshta ka i ndryshim. Që përfyer Shqipëri do të thotë që na vjedhin të ujë në të gjitha format e mundshme. Nëse do e marrim konsiderat drejt pyetjen, domethënë nuk mendoj se vjedhja është pjesa më problematike e humbjes së ujit, mendoj se peshën më të madhe në këtë rast e zën menaxhimi i ujit. Të them diçka në lidhje me cilësinë e ujit. Uji në përgjithësi në Shqipëri është i furnizuar nga burime të ndryshme ujore, si thosh pak a shumë me rajone funksionan, nuk ka se ka të njëjtën cilësi uji të gjithë Shqipëria. I kena si pas zonave, i mbladhe me pelgje ujmblase, nga reshit e shiot, akumulohet, pastrohet në për centralet ujit edhe shpërndahet në për rjetet e qytetit. Se cila ka kapacitetin e vetë. Ka qytetet që kanë ujit mrekullueshëm, sikur është Pogradeci për shembull, aty gjithkohon e pin ujin, do të thuj se direkt nga burimi. Po ka qytetet që kanë probleme edhe vështirësi me cilësinë e ujit, si për shembull Shkodra është një prej shumë kohësh, ka parametra të gëlqeres gëgjat larta në uj, por nuk flas për cilësit, mirë ujit, jo për faktin që është i pishëm apo jo, sepse në për të gjithë Republikën e Shqipërisë, mendaj, jo se po hamën saj, po nuk jam i sigurt në qofë se ka ndë një vend ku nuk është ashtu, aty ku bëhen dhanat, ku analizohen të dhanat për kampionet e ujit, gjithë ku në uj rezultant me qenë i pishëm. Por fakti që është apo së është uji i pishëm, sepse ka pika ku mund bëhen analiza, mund bëhen kampione në përshpia për shembull, dhe uji rezulton me shenjë jo në parametrat e duhur, nuk është për shkak se uji nuk vjen prej centralit i pishëm, uji ndotet rrugës dhe ka shumë raste të tilla që ndodhen. Dhe kur thona për pi, po? Jo, në fakt, më kujtoj në lidhje me depozitat, ose praninë e depozitave në mas, më kujtoj Flavio çështjen e simbolikës, ka zëvendësuar më së miri edhe bunkeret e kohës së komunizmit. Po ndërkohë është një dhe saçët nga moda. Është vërtet, mund bëjnë edhe kështu replika të vogla turistike. Po ndërkohë që është e dëshmie e premtimit të pambajtur prej 32 vitesh të klasës politike shqiptare për furnizimin me ujë të pishëm 24 orë në ditë. Ndërkohë sa e rrezikshme është prezenca e depozitave të tilla, shpeshherë të vjetra, të amortizuara, me zi mbajnë në këmbë në pallate që kanë po aq problematik, mund të jenë të vjetër, jo vetëm të rinj. Sa e rrezikshme është qëndrimi i tyre ende në taracat e pallateve, duke nisur nga rasti i dieshëm. Ka shumë lloje rrezikësh prej depozitave që vijnë dhe ndryshe nga çfarë mendohet ndoshta në opinion publik, pa dashur të parajgjiku, më i rrezikshmi është problemet fizike dhe biokimike të ujit. Për shkak se sistemi i depozitave me orarë Rion Belien kur thotë që garantojnë infeksione këto lloj mjetesh. Janë kusht që e mbështesin mundësinë e infeksioneve, por nuk është depozita për se, nuk është depozita, si me thonë, që ka probleme kryesisht se sa është menaxhimi i ujit në sistem qendror, që është në orare. Ajo sjell shumë probleme, ajo sjell probleme që tek tubacioni, deri te mirëmbajtja depozitave, sepse depozitat e ne mirëmban pak a shumë se cili me vete, pavarësisht edhe në që ose mirëmbajnë për palate, edhe palate është pak a shumë si një njësi në vete, dhe nuk ka kontrole zakonisht për këtë. Nuk pa tham që nuk i kena kuadrin ligjor nevojshëm me ba, po de facto nuk është se bahen kontrolet ma janë lidhe me cilësinë e ujit, dhe shumë pika të ndryshme ujit deri pa pishëm. Kam vur e ama që qytetarët e marrin për të mirëqenë përgjësi dhe nuk e pinë ujin. Pavarësisht se duhet me thonë që uji është i uji vjen i pishëm, por kanë të drejtë me pas siguri për shkak se ka nevojë për kontrole. Problemi me vetë cilësinë e ujit që dëmtohet është për shkak se Tirana veçanërisht ka sasi më të ulët se sa mesatare furnizimit me ujë se sa Shqipëria. Unë kam përshtypjen se këtë ka për shkak të popullatës së madhe që ka krasimisht. Dhe edhe për shkak të burime, se nuk ka shumë ma shumë burime si kur qytetet tjera. Kjo ban që e,
sasia ujit që prodhohet përgjësi dhe për më fut në rjetë të jetë, një pa mjaftushme dhe dyta kërkan se zban me marë masat e nëj farë natyret përvec se me shpërndoha ujin me orare, sepse ujin me orare dantan edhe rjetin vetë dhe nuk siguran gjo për cilësin e ujit për me uki. Sigurisht njërë banorët ka nevoj 24 orë për ujit dhe prandej i përdorin depozitat. Nuk mund të pinë me 3 orare për shamu sigurisht në Tiranë. Por në qoftë se do konsiderohe për shamu mundësia e përmirësimit të rjetit të ujit të pishë në Tiranë, në termat përgjithshme të thosha që është e mundur me përmirësu. Sigurisht një pjesë e punës ka të bëjë me rritjen e kapacitetit furnizimit me ujë, por pjesa më e rëndësishme o themelore ka të bëjë me sistemin e menaxhimit të ujit. Aktualisht na nuk kena në Shqipëri, flas në përgjithësi, nuk kena një sistem të fortë të kontrollit të zhvillimit dhe zhvillimit e ka fjalën në fushën urbanistike, ndërtimin, ndërtimtarin përgjithësi urbanistike, duke mos e pas një pikë të tillë, kjo sigurisht ndikon çdo aspekt të jetës, po kur vjen puna te uji i pishëm, ka shumë probleme të cilat nuk monitorohen për shkak të kontrollit të zhvillimit, për shkak se nuk e kena pikë të fortë kontrollin e zhvillimit. Dhe çfarë ndodh me këtë? Ka shumë zona të qytetit, për shembull, nuk janë balancuar me njëna tjetrën me sasinë e ujit që furnizohet, për shkak se janë disa më të dendura, disa më pak të dendura. U përpoqëm fakt e edhim dritë mbi një nga problemet dhe trajta të më karakteristike të Tiranës, ndaj zoti Burri, ju falenderoj shumë. Faleminderit shumë, ditë e punë të mbarë.